Gjatë këtyre ditëve u aluduar shumë në media për një prishje të raportit të Angel Shkirës dhe DJ Dax. Kjo u tha pasi bukurosha nga Shqipëria nuk i bëri një urim partnerit e saj në rastin e ditëlindjes. Përveç kësaj, dysha duke se po vazhdoi romancën e tyre me të njëjtin ritëm, prezantuesja ishte e pranishëm së fundi në festivalin Sunny Hill, ku performoi DJ Dax me DJ PM. Përveç stilit të veçantë, Zeçkania mbante në qafë dhe një varse me emrin Dax. Mbështetja ime më e madhe, ka shkruar ai. Shkira në anën tjetër sipër postimet ja ktheu, për gjithmonë, çifti ka së bashku një djalë të quajtur Trev.